4 kora, 5 kora. Dëgjoma. E di un, po ta them për ato ore, e di un që ke kontribuar ti. Po ta them se mos ngelatë se do të bësh ti na. Jo, jo, unë jam thënë që djeçë s'du me tnu. Do, okay. Jo, po zon, jo, bu. Se nuk e bën këngë jote, që ke bërë. Jo, valla. Mjafton që kena bë korat, në rregull. Do të na son. Ha? Ajo është këngë bukur. Po këngë bukur, mos, kam qef. A ti s'm bëj gjana me zorë, po. Kam qef, kam qef. Ok, në regull, do me thënë, me ty jemi në regull. Shohë masurin dhe mamë, që të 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 Po që ka jodhë në partizani, që shumë në partizani, që li e da? A buru jetë në partizani? Sot. Ha? Mos lu partizani sot. Të zote po? Ja me jasë. Para shumë të si, prej ka shumë me partizani. Kushta? Kushta me partizani? Unë. Kushta që lu të tonë partizani? Kushtu i. A burri? Jo, si shtu i për gjenë, për gjenë... Për gjenë e rë. Ok, për gjenë e rë. A shë burri, thë me parash. Për gjenë të rëmë. Për në bani më parash. A boti jo. A dhe vlasë, a këne, këtë të shku. E ka, për qatë gjenë e rënë, se e ka keqë. Për pra. A tira nga a, në kanej. Për marë. U penum duke. E pas ka vështirë të putej tu sot, ai. Nga e a keq. Po e pëndot qikoj. Nga e a keq. Nuk e lë. Do më marrë hom. E, tani këta e laj. Tani dhe majtë forë që kjo. Këve. Ti e va, ka që me partizani. Se po le zon partizani në kërë. O, se kam, ne kam shikimin. I ka ngjyrat si partizani, identik, pa? Ai është sniper, e ka lexuar. Jo, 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 më kam shkruar si gjet për gjet. Ktu e kin shop. What a morning. Partizani lexo kam vërtet. O ai po e sa e ka parë, e ka shkruar sniper moj. Ua, partizani. Erdhe partizant! Po dhe e nisi të foli që andri po dhise me tiron. Do se me kanë tundur. Erdhe partizant, dhe! Ua! Ua! Ua sa bugur! Që e bani parashut? Ua! E bani pilot! Ua! Ua të vdesu në zot! Om drit! Është foto jote që është foto me Albanin! Ua! Om dashuri! Partizani! Shkuar sy të o dio! Kujdes zëmra, u asje ke parë që tua... O, por tjeri zemrë stime! Se sy të musë janë vetë! Partizani! U asa e bukur në qilë! Alban që vjeta, asa bukur! Tjere, tjere që kërënisi, tjere pa kërënisi! Olina! Ka bon t'i burat, Lali! Partizani! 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 Ajë t'i ka rakifozat e tira! Helikopterin, apo është larë që? Partizani! Partizani! Ka me atrat e? Veqa e janë, basan! Si paske, pas sytë për plakë! Shqipojnë! Në jam skifterë. Qa ka skifterë në të bë atërë, nëse i kam shumë në ato. Atërë, në? Po t'il ka shakë? Të më të duke bashkë të më. U ma një shqipë. Buri im është për tiri partizanit. E ti se unë am t'i po zbërzen dhe aje ti. E, mi o rekë. Ja s'ma ka thotë. E ti e se shumë së të gjumë. Por! Partizani! Partizani! Edhe dronin e Valerit kam përqy se shumë. Nusja, fa. Sa bukur që lidhë. Wow, Oshina është fantastike, a? Po fantastike. Shumë bukur.
Inshallah jeni parë në listë o burr. Ë? Inshallah janë parë në listë, dim se ka. Hajde, hajde këto. Ora tifozët e dia. Hajde, hajde. Hajde, janë janë gol, janë gol gjithë. Partizani për çelinë. Të lutem. E keni dhe alkitin në Partizanin. Ha, prete. Shi për cilën tash Tiranës të parashut. Shi gjithë parashut. E ka vënë dhe foton tonë. Foto Albanit me Qilje. Ma idhni ato foton, ma idhni. Qiljeta, a të temi qo? Pa. Ju është edhe për mu dronë, ja? Mirë, se me partizani shkojnë stadion. O, bo, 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 Sa e bukur. Wow, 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 sa të shkogën. Kësh kamera, mo? Janë dhe nga mbrama të televizit. Kësh kamera, 200, për keke pjarë. O, gjatë të ndjesë gjithë jetë. Eksa, eksa. Dilo! Partizan! Dilo! Partizan! Në më shmi le durë të apurë. Endi, endi, endi. E për vaksinën. Këtë ka them, të dish, qa thash aty, unë e mbështes, edhe një vend personal. Edhe unë jam dakord që burat unë dume, edhe ta ndimojnë gratë në shpi. Ta bon dashurit, unë kam të merë këto. Ma bukë po të ndonit! Ta ndimojnë që po mirë. Ma bukë po të ndonit! Për që apoja shumë bravo! Nishtë të shtatë. Unë nuk e shumë vajzë të të ta përdoj. Jo, unë mu dikush... A ke pa dikush mu me më folë që shtu? Po të thot, po të thashin ty, për të jemë unë e zëmë, se po të jemë unë asësisht. Dikush mua ka folë. Nuk do të thema i defle me mua tjetë. Kush ka thashin? Dikë se rrujt dignitetin. Kush ka thashin? Po për fjara, këtë du, jo përka ndodhë, jo me ty. Kur them ty, është e përgjishme, fes. Me mua nuk mund dhe. Po shumë mua, bravo, aj, të bërë ty. Dje, më dhe në gjithë për shtypi ndonjë që keca konceptet pramambetur në lidhë me respektin, fes. Jo, jo, jo. Ajo nuk është e Ska. Ska, do në edhe. Jo, jo, nuk e ka hetë Dionisi. Dionisi? A, dhe të ta dënëm atë Dionisi. Po, Dionisi e ka hetë tje. Unë e thjesht kam thonë, Jesi ka mërdhën relationship shoqërë me Albano edhe ata mundet me... Kesh, absolutisht se jemi humane dhe shëshirja është gjë vyrë. Mundet me vendosë, a Gjesi mundet me shku të Albano me tonë qife, mu nuk ma pëlqenë si ma ke folë, mos të folë. Kur flasur me pasion aty, ki parasysh që më basë me, është vajzë e ime. Po. A, a me dhe ti kur thotë diqka për mua, është babi im të më të më pare, këpton edhe... A, cilo të ka qa, është e nuk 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 është aty proteksioni jatë. Edhe atit, nuk keq ati komendash. Unë edhe protektoj vetëm, nuk e lem njerës me më fërë. Ajo është, bravo. Dhe tash ajo barja e gjuhës, nuk e kam super ose nuk e kam perfect, po... Gjuhën e ketë bugur, mos e ndëra. Unë që go, gale, kur fletë Shqip, ka këtë gjë. Pse se e ka nga Frenqia dhe mungesa e... e terminologjive dhe mund Shqip, se si di. Ama nuk më përqenë se na kemi ullë ati, kemi full për...